Deliret politike zhduken si shfaqje, por plagët e tyre preken në realizimet urbane të cilët mbeten në shekuj dhe mezi transformohen. Kështu e nis librin e ti Betonizimi Demokracis, shkrimtari Max Velo, i cili kritikon ashpër qeveri dhe politikanët në 20 vite demokraci për kasapanën e bërë në ndërtimet e pafundme dhe të panevojshme, si dhe çështje të tjera që prekin ndjeshëm realitetin shqiptar. Të kontribuoj, të analizoj, të vënë evidencë tërë këtë katraur që është bërë në Shqipëri. Kolonat e betonit janë bërë si shiringat e drogës dhe Shqipëria është një droguar e betonit. Kryeministri Edi Rama, duke cilësuar shkrimtarin Velo si një pasuri kombëtare, tha se kjo përpjekje zotit Velo është shprehje e momentit të vetë ndërgjegjësimit ndaj ndërtimeve kulturu që kanë mbërthyer vendin. Shqipëria duhet me patjetër të merret në mbrojtje nga trysnia e papërmbajtshme e barbarisë së mishëruar përmes ndërtimtarisë kulturu në të gjithë territorin e vet. Por çka është bërë keq është një burim i jashtëzakonshëm mësimesh për të mos vazhduar në inercinë e të keqes. Ndërsa për arkitektin Arben Duka, libri Max Velos do të jetë si këmban alarmi për të gjithë brezat e arshëm në atë se çfarë ka ndodhur dhe çfarë do të ndodhë realisht me Shqipërinë. Kjo Shqipëri është materializuar nga një infrastrukturë dhe duke parë materjen e realizuar për të cilën arkitektet përgjithsisht nuk janë të kënaqur, ne kuptojmë dhe periudhën në të cilën kemi jetuar. Le të shërbejë ky libër për të ruajtur vlerat që kanë mbetur të bukurisë së natyrës së pakonkurrueshme dhe si një mësim për të gjithë arkitektët, sepse natyrisht gjërat e bukura i bëjnë krijuesit, i bëjnë artistët dhe drejtuesit në fund të fundit duhet të binden imagjinatës dhe diturisë së tyre.